Mes ditën e sotme, këshilli bashkiak Durrës ka zhvilluar mbledhjen e radhës. 7 pikat e rendit të ditës u miratuan nga 37 këshilltarët pjesëmarrës, duke mos shënuar asnjë surprizë bazuar për bërjes së këtij këshilli. Konkretisht, vendimet e miratuara gjatë kësaj mbledhje janë: 1. Familjet përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtëzuar për bllok ndihmën ekonomike deri 6% dhe fondin nga të ardhurat e bashkisë për muajin prill. 2. Plani masave për parandalimin dhe menaxhimin e zjarreve në pyje dhe kullota të bashkisë Durrës për vitin 2022. 3. Përdorimi i fondit të rindërtimit të përfituar në zbatim të vendimit të Këshillit të Ministrave numër 167 datë 18/3/2022 për përdorimin e fondit të rindërtimit për financimin e rindërtimit të banesave individuale në bashkitë Durrës, Vor, Kamës dhe Rogozhin. 4. Ndryshimet në vendimin e Këshillit Bashkiak numër 162 datë 23/12/2021 për miratimin e listës emërore të nxënësve të arsimit profesional dhe konvikteve të shkollës së mesme profesionale Beqir Çela dhe shkollës së mesme teknologjike Hysen Çela që plotësojnë kriteret ligjore për përfitimin e bursave dhe pagesave për këtë vit shkollor. 5. Ndryshimi i vendimit të Këshillit Bashkiak numër 163 datë 23/12/2021 për miratimin e listës emërore të nxënësve të arsimit parauniversitar dhe konviktit të shkollës së mesme sportive Benardina Qeraxhia që plotësojnë kriteret ligjore për përfitimin e bursave dhe pagesave për vitin shkollor 2021-2022. 6. Disa ndryshime në vendimin e Këshillit Bashkiak numër 158 datë 23/12/2021 për miratimin e buxhetit të Bashkisë Durrës për vitin 2022 si dhe projekt buxhetin afatmesëm të Bashkisë Durrës 2022-2024. Dhe 7. Përdorimi i fondit total prej 10.033.344 lek për zbatimin e projektit rikonstruksioni të rendit sportiv në shkollën 9 vjeçare fshat Rinia, njësia administrative Katundi i Durrës si një kontribut i përbashkët midis Bashkisë Durrës dhe një organizate. Kjo mbledhje e Këshillit Bashkiak ka rikthyer normalitetin pasi është zhvilluar në sallën përkatëse të Bashkisë së Durrësit pas 2 viteve mungesë.